Zonja dhe zotrin, vlezër dhe motra, mirë se u gjeta. I nderuar zoti sekretar i përgjithshëm, i nderuar zoti nën kryetar, zoti kryetar, doktor Belind, kolegu im i kryesisë, koordinatori i veriut për organizimin. Sa herë vim në Kukës, sigurisht që ndihemi mirë për atë histori që Kuksi dhe kuksianët i kanë bërë gjithmonë partisë demokratike. Pa dyshim që në dy përballjet e fundit elektorale, jo për fajin tuaj, sigurisht dhe kurseci jo për faj të kandidatëve apo strukturave të partisë, por për shkak problemeve të brendshme që kishte leadership i lartë i partisë, dhe kolegu im Gjek Markaj dhe unë i bashkohem, thanë ndjes për gjithë trubullirat që i kemi shkaktuar demokratëve në bazë dhe demokratëve thjesht antarëve të partisë, atyre që kanë sakrifikuar gjithçka, veçanërisht në 11 vitet e fundit, por Kuksi e ka marrë vendimin që Edi Rama do duhet ik që në vitin 2021. Ishte një nga qarqet që ofroi rezultatin më të mirë partisë demokratike, jo thjesht dhe vetëm për sjell partinë demokratike në pushtet, por sepse ka zgjuarsin për të kuptuar që mjaft është mjaft dhe në fakt koha e Edi Ramës do duhet kishte përfunduar që në vitin 2021. Mirë po, me metodat që ju tashmë i njini më mirë se sa kushdo tjetër, sepse jeni përballur në disa fushata elektorale, aso kohe ne nuk mundëm t'ja dalim për ta bërë realitet ndryshimin. Dhe 4 vitet e mandatit ti të tretë e rënduan edhe më shumë situatën, e boshatisën dhe shpopulluan edhe më shumë Kuksin dhe gjithë Shqipërinë, sa detyrohet tashmë, ka nisë një tur, ndërkohë që ne jemi këtu, është diku jashtë Shqipërisë, në Athinë, ku gjoja ka mbledhur emigrantët, në fakt po i ofron një koncert, se gjë tjetër nuk ka çfarë ti ofroj, me moton krenar për ju. Pa tjetër, po, ne jemi krenar për vlezrit dhe motrat tona në emigrim, por qeveria Edi Ramës nuk i ka bërë ata krenar për vendin e tyre. Për vetë si detyroj të largohen nga Shqipëria pa dëshirën e tyre, për shkak mungesës së mirëqenies në vend, i detyron për shkak mungesës së rritjes pensioneve, për shkak kujdesit pamjaftueshëm shëndetësor, për shkak të rritjes çmimeve, që atje në emigrim ku janë të mbajnë dhe familjarët këtu. Dhe qëllimi i një politikani, qëllimi i një kryeministri, qëllimi i një qeverie nuk është që ndihet krenar për shqiptarët që jetojnë jashtë. Qëllimi i një qeverie, qëllimi i një kryeministri është t'i bëj ata krenar për qeverinë e tyre, t'i bëj krenar për vendin e tyre. Dhe si bëhen krenar? Si mundet një qeveri t'i bëj emigrantët krenar? Duke i rritur pensionet prindërve që ata kanë lënë në Shqipëri. Duke i ofruar arsim më të mirë vëllezërve dhe motrave që kanë lënë në Shqipëri. Duke i ofruar rritje rroge miqve, shokve, familjarve tyre që i kanë lënë në Shqipëri. Duke i ofruar shërbim shëndetësor më të mirë prindërve që i kanë lënë në Shqipëri. Ai ka bërë këto Edi Rama? Përgjigjen ju e dini më mirë se sa unë, sepse jeni ju më shumë se sa ne deputetët tuaj, që e vuani për ditë ke qeverisjen e Edi Ramës. Prandaj dhe të flasësh për Edi Ramën, veçanërisht me ju, që e një ndjerën kurriz në këto 11 vite ke qeverisjen e ti, unë mendoj që është humbje kohë. Koha e fjalëve, e retorikës politike, veçanërisht nga ne leadershipi i partisë, do duhet marë fund. Tani është koha që gjithë bashkë veprojmë, është koha që të një vit që nga kam vetur deri në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, të jemi ditë natë krajush, që të kemi mundësi që në 2025-ën, atë ndryshim që Kuksi e paraimëroi
që 4 vite më parë ta shtrim dhe ta bëjmë realitet me fitoren e Partisë Demokratike në zgjedhjet e 2025-s. Prandaj dhe unë nuk do të zgjatem shumë, pa dyshim nuk jam këtu për të shpallur sot fitoren e Partisë Demokratike, nëse do të bëja këtë, do të isha i pavërtet në raport me secilin prej jush, për para na pret një vit i vështirë, na pret një vit i gjatë, na pret një vit ku përgjësia, edhe për shkak situatës ku është vëndi, na ështuar të gjithve, na duhet shumë shumë punë, se sa që na u donte 4 vite më parë, edhe për faktin, sepse Edi Rama për shkak korrupsionit shtrirë në çdo sektor dhe metodës se si fiton zgjedhjet është fuqizuar me para krimi dhe korrupsioni gjatë këtyre 4 viteve, por ne kemi për detyrë të fuqizohemi, të pasurohemi me zemrat dhe mendjet e çdo qytetari i ndershëm që e don Shqipërinë, don të jetojë në Shqipëri dhe dëshiron që Shqipëria të jetë vendi i mundësive për të dhe për fëmijët e tyre. Prandaj gjithë bashk kam bindjen që ne në këtë një vit, duke bërë gjërat e duhura, do të fitojmë mendjen dhe zemrën e qytetarëve ndershëm të Shqipërisë. Edhe një herë ndoshta në një vit nuk e realizojmë dot atë, po është rezultat i sigurt që Edi Rama do të shkojë në burg, e dëgjova Belindin, patjetër do të ketë drejtësi penale për ta çuar në burg Edi Ramën, por fillimisht drejtësinë do duhet ta bëjnë qytetarët shqiptar, duke larguar nga qeverisja si njeriu që ka bërë dëmet më të mëdha në 34 vite qeverisje në vend. Partia Socialiste ka qeverisur edhe më parë, nuk i ka bërë këto dëme që ka bërë në 11 vite Edi Rama, duke larguar nga Shqipëria 1 milion shqiptar, 1 milion të rinj dhe të reja, që me gjasa do të krijojnë një jetë më të mirë jashtë vendit dhe nuk do të kthehen më në Shqipëri. Edhe një herë shumë faleminderit për mikpritjen. Kam kënaqësinë tashmë t'i jap fjalën kolegut tim, sekretarit përgjithshëm të Partisë Demokratike, zotit Flamur Noka.